بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد فلندرويم الله جل جلاله أتيب محمد أشتو سيش أميرتون أي سلامة درويم محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم فميل استي شوق بتي dhe gjitha tyre cëllë të pasojnë rrugën e ti dherë në ditë në gjukimit. Duke lutë Allahën Gjellë Gjellalu që edhe ne të jenë pjesë e atyre njerëzve cëllë të pasojnë rrugën e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Vazhdojmë edhe sad me lena Allahën Gjellë Gjellalu mi spjegua jetën e tabienve, tyre njerëzve të mdaj, tyre kolosve të imetit, e që sot keme folë për një prej tabienve që besoj që keni ndëgju emrin e ti edhe më harët, bëhet fjalë për Muhammed ibn al-Munkadir. Muhammed ibn al-Munkadir është prej tabienve, është prej njerëzve të mëdhaj të umetit, është prej ulemave, është prej kurrave, lexuesve të mëdhaj të Kuranit. Po gjithashtu është prej asketëve të mëdhaj të dynjas. Muhammed ibn al-Munkadir ka fjalë të mëdhaja, ka lënë fjalë të mëdhaja për umetin. Ky njeri fillimisht baba i tij al-Munkadir është prej Kurejshë, Muhammed ibn al-Munkadir al-Qurashi al-Medeni. Ky al-Munkadiri ka qenë baba i Muhammedit dhe ka qenë shumë i afërt me Aishën radiallahu ta'ala anha, ka pas dhe më thënë daj Aishën radiallahu ta'ala anha. Aisha ka pas daj al-Munkadirin. Ky është anku njëherë të Aisha dhe i ka thonë, dhe më thënë është nga anku për fukralak, për skamje. Dhe Aisha radiallahu ta'ala anha në moment që i vinë disa të hola, ja jep dhe më thonë, thuët që e ka dhonë 10.000 dinarë këti al-Munkadirit. Ky pastaj me këto pare krijon familje, martohet, dhe Allah azogjel ja falë tre djemë. Ja falë Muhammed ibn al-Munkadirin, Ebu Bekër ibn al-Munkadirin dhe Umar ibn al-Munkadir. Ja falë dhe më thonë tre djemë. Gjithë kanë qenë dhe më thonë, dhe vatë shumë, mirë po, Muhammed ibn al-Munkadir ka qenë i rralli prej tyne, ka linë vitin, thuhet më lartë se 30, bid'u 30, dhe më thonë, kër i thojnë arab bid'u 30, ose bid'u 20, au 50, e kam për qëllim mbi 30, mbi vitin 30 hijri. Kër thojnë arab mbi vitin 30, ose mbi 20, ose mbi 10, e kam për qëllim prej 3 dhe 9, prej 33 dhe 39. Dhe më thonë, kjo ka qenë periuda, kër ka linë Muhammed ibn al-Munkadiri, mes vitit 33 dhe vitit 39 hijri. Ky njeri ka marrë ilm prej sahabeve shumë, ka marrë dije dhe ka transmitu prej Aishës radiallahu ta'ala anha, ka marrë dije dhe ashtu prej Ebu Hurejrës, prej Abdullah ibn Omerit, Abdullah ibn Abbasit, Abdullah ibn Zubejrit, Enes ibn Malikut, e shumë sahabeve tjerë. Dërsa prej këti kanë marrë mësim dhe kanë transmitu shumë imamat mëdhaj të umetit, sikur se që është Amr ibn Dinari, imam Zuhriju, Muhammed ibn Wasil Ezdi, që i kemë spjegu për i tabimve, gjithashtu imam Maliku, Sufjan e Theuri, Sufjan ibn Ujejne, imam el-Auza'i, ka marrë gjithashtu ilm prej ti dhe ka transmitu Ebu Hanifja, dhe shumë imama tjerë, dhe më thonë, tjerë me kuptu që lista shumë e gjatë, shumë e gjatë e njerëzve që kanë transmitu prej Muhammed ibn al-Munkadirit, mirë po, na i kem cek qëta që janë ma të njoftën dhe që i nje i meti ma shumë, si kështë e thashtë imam Maliku, Ebu Hanifja, shumë tjerë. Thonë, vetë fjala prej ka marrë ilm dhe kush ka marrë dije prej ti, tjerë me kuptu diapazonin e gjatë që ka pas të dijes. Andaj, një prej imamve Ebu Hatim el-Busti thot, ka qenë prej zotrive të kurrave, min sadat el-kurra, ka qenë zotria i lexuesve të Kuranit, la jem teliku el-buka idha qara el-hadith Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Thot, nuk kam ujtë me qëndru pa qajt kër i ka lexu hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ska mujtë, qërë që ka lexu hadithet që është transmitu prej ti, dhe ka lexuar edhe ka treguar nxënësave të tij, nuk ka mujt më për mbajt veten prej çajit mes që ka pas prej hadithit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ka qenë thot prej njerëzve që ky Imam el-Busti thot, ka qenë prej njerëzve që gjithmonë i kanë ajt vetit gati, duke e lyer mjekrën e tij me kan, flokët e tij e kështu me radhë. Ka qenë prej njerëzve që ka pas shef, domethënë dukën pastërtin, dhe ka qenë prej njerëzve të mëdhaj të umetit. Gjithashtu transmetohet për ky njeri se ka jetuar shumë me Kur'anin famlart. Ka jetu me librin e Allahut shumë. Më thonë, jetën e ti e ka ndonë tri pjesë. Më thonë, një pjesë natës me mësu hadithën, një pjesë natës, më thonë, me ledzu, një pjesë natës,
për namaz natë, një pjesë natës për namaz natë. Andaj, Muhammed ibn Munkadiri, kur ka lezua ajetet e Kur'anit, ka qenë shumë i prekshëm. Kur ka lezua disa ajetet që e kanë prek shumë zemrën e ti, i ka ratë fikt. Ka ratë fikt prej, dhe më thonë, prej malëngjimit ose prej gjanave që i ka përmbajt ajeti. Sa që njëherë prej herave, kur a lezon ajetin, o bedalahum malem jekunu, o bedalahum min Allahi malem jekunu, jehtesibun, këta jetë surës Zumar, ajeti 47, ku Allah azo gjele të regon gjari, ku ju thotë për disa njerës ditën e gjykimit, o bedalahum min Allahi malem jekunu, jehtesibun, kanë me gjetë të ka Allah azo gjele gjana që ata asë nuk e kanë logarit farë heq, i kanë logarit si se vapën, dërsa ju kanë shkru si gjuna dhe futën gjehnem. Kër e ka lexuar këtë pjesë të ajetit, thot ka qajt atë shumë sa që antarët e familjes vetë nuk kanë mujtë me pajtu. Antarët e familjes nuk kanë mujtë me pajtu. Dhe ju më shku të Ebu Hazim. Ebu Hazim ka qenë gjithashtu moshatari ti dhe ka qenë prej djetarve, prej njërzve të devatë shumë. Mi thonë, hajde pajtu, se nuk ka rrug dalje me pajtu. Vjen Ebu Hazim, thot, o, Ebu Abdullah ka pas kunjen, langapin. Thot, qka është me ty? Thot, i trandit e familjen, qka është kje punë, pëse po qanë? Thot, vëllaj, një ajeti Kur'anit më ka ba me qaj. Thot, cilë është taj? Ja ka ledzu, o bedalehum min Allahi ma alam jakunu ihtesibun. Ditën e gjykimit, thot, kanë me gjithë vepra, gjana të cilat nuk i kanë logarit fare heq. Asë nuk ju ka shku mendja. Kure ka ledzu para Ebu Hazimit, thot, edhe aj ka fillu me qajt bashkë me ta. Pse? Kanë jetu me librin e Allahut. Ky ajet, vëllazën, më nal me meditu ky ajet është me të vërtetë rënqetës. Më thonë se është një pjesë a jetit, dërsa komplet a jeti është, walau anna alledhina dhalemu, ma fil ardi gjemiën, wa mithlehu ma'ahu, leftedau bihi min su il adhabi jo min qiyama. Kështu fillon a jeti, walau anna alledhina dhalemu, thët me të vërtet, ata të cilët, thët kam bo pa drejtësi. Ulemaja kur thënë kam bo pa drejtësi, përfshijet pa drejtësia si pa drejtësi, përfshijet shirku, kufri, gjana dhe më thonë që jënë të hapuna, thët, pastaj, le eftedau, thët, ma fil ardi gjemiën, mithlehu me ahu, le eftedau bihi, kanë kishin me dhonë krejt, që ka konë tokë dhe halo ma shumë se ajo, minsu il adhabi jo mil qiyame, që ka i pret, prej denimit të ranë në ditën e gjykimit, dhe më thonë, krejt kishin me fliu, që ka konë tokë, dhe ma shumë se ajo me paspas e kishin fleju, vetëm që, me shpëtu e ditën e gjykimit prej denimit Allah të zëvëgjel dhe vazhdon kjo pjesë wa bedalehum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, për shkak se e kanë pa që tek Allah zëvëgjel kanë gjetë krejt tjetër çka nga ajo që e kanë mendu. Këtë pjesë ulemaja hadithit, ulemaja tefsirit çka thojnë, amilu a'malan tawahhamu annaha hasanat fa idha hiya sayiat, kanë bë punë dhe kanë mendu se janë vepra të mira, kur ndal te Allah i kanë pa vepra të këqija, i kanë pa vepra të këqija edhe në fut zjarrin e xhehenamit. Gjithashtu Imam Sa'di radhiyallahu rahimahullahu ta'ala thot kanë bë punë aq shumë, kanë bë punë të këqija saqë kanë thonë hajtë se vjen koha që ne pendohemi, dhe i kanë nxënë thot vdekja pa u pendu. I kanë nxënë vdekja pa u pendu dhe kanë mendu që shpëtojnë prej zjarrit me xhehenamit me një pendim thjesht. Don kanë bë shumë vepra të këqija. Edhe nuk kanë pas mundësi me u pendu sepse ju ka ardhur domethënë dënimi i Allah subhanahu wa taala. Sufjan al-Thauri thot: "Ky ayat thot: Wailun lil ahli ar-riya, wailun li ahli ar-riya. Hadhihi ayatuhum wa qissatuhum thot mir por ata të cilët janë domethënë dyftyrsha. Mir por hipokritat dyftyrshat, ky është ot ajeti i tyne dhe ky është tregimi i tyne." Kur e lexon këtë pjesë domethënë Muhammed ibn Munkadiri domethënë i bën fikt, domethënë bjen sikur se me qeni vdekun, nuk munden me këndel, sa që edhe në momentit e vdekjes, zullaz në ndërshëm, momentit e vdekjes, dhe më thonë me një fjalë, dëshpërohet dhe friksohet, i thujmë, pëse po friksohesh? Dhe vallahi një ajeti Kur'anit nuk pëmlen rahat. Cile ajet e ka lezu këtë pjesë të ajetit? Wa bedalehum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Pse se kanë gjetë, te Allahu azza wa jall vepra që ata kanë menuar që janë të mira ndërsa janë të këqija, thot po kanë frikë se ndoshta kur dal para Allahut e gjoj domethën krejt kundërtën nga ajo që ne kom mendu dhe kom punu, domethën ndoshta kom punu jo për Allahun azza wa jall, kom bë vepra jo për Allahun xhalla xhelalu. Domethën kështu ka jetu me Kur'anin Muhammed ibn Munkadir, domethën ka pas frikën Allahut subhanahu wa taala, domethën aq shumë sa që i ka rrot fik, domethën është rën kom prej frikës që ka pas Allahu azza wa jall. Ky njeri thot
ka e betu thot nefsi 40 sene, kam duru thot, e kam përmbledh veten time dhe kam duru 40 vite hatta istaqamtu. 40 vite thot e kam përmbajt veten time derisa jam domethënë jam drejtu në rrugë drejt ashtu siç duhet. 40 vite e ka nal veten e ti prej epshave bigjonave ndryshme derisa thot jam drejtu ashtu siç duhet. Domthon kjo don pun dini Allah ta xhojel don pun, don durim, don sabër, don sakrificë që ne pastaj me vazhdu rrugën drejt Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu aleikum salam. E thot një fjalë të madhe thot Inna Allaha yahfidhu al-'abda 'abdul mu'min fi waladihi wa waladi waladihi wa yahfidhu fi dhurriyyatihi wa dhurriyyatin hawlahu fama yazaluna fi hifdhi fi hifdhin aw fi 'afiyatin ma kana bayna dhahranihim. Thot Allahu i lartësuar thot me të vërtetë thot e ruan robin besimtar, shumë e rëndësishme është për jetën tonë kjo. E ruan thot robin besimtar. E runë vetë ato, pastaj e runë thot djalin e ti, familin e ti, fmit e ti, po edhe fmit e fmive ti, për shkak të dëvëqmërisë që jo ka, thot jo vetë unë kaqë, po e runë familjen e gjanë ti, edhe familjet që ata jenë, e rëthojnë ato, dhe më thonë, edhe kojshit, për shkak të robit besimtar. Thë me e zelune fi hifdhin, o fi afjetin, thot, dhe kanë me qëndru në këtë rujtje nga anë Allah, të zogjel, ose në falje, edhe dhe më thonë duke i rujt nga qederen, nga fatkecit, ma kena bejnë dhaharanim për diri sa është ta i mesin e tyne. Më thonë, për shkak një besimtari Allahu Gjelle Gjelaluhu e runë familin e ti, fmit e ti, nipat e ti edhe farefisin kojshin e ti. Andaj besimtari ka vlerë të madhe në mesin e njerëzve, në mesin e muslimanve. Gjithashtu, e kanë vetë Muhammed ibn Munkedirin, qka është me e dashu për ty të dynjaja, qka kim dëshirë mas shumë të i prej dynjas? Thot, asë gjë s'kom dëshirë mas shumë të i prej dynjas, për vetë se mi u dalë ndihme vlëzërëve të mi musliman, mi u ndihmu me muslimanve. Kjo është të knasia me e madhe për mu. Mi u ndihmu e robërve të Allahu Gjelle Gjelalu. Mi u ndihmu muslimanve. Qikone qëfar dëshirë e ka pas Muhammed ibn Munkediri? S'ka pas dëshirë me pas një x6, as një x5, as me pas shtepit mdhaja, as me pas palate, as me pas dhe me thonë, gjonat mdhaja, ja. Dëshira më e madhe e imja është atë që mi undimu vlëzërët një musliman. E që kjo është dhe me thonë, me të vërtet, na kap krejtve, na rrug krejtve. Krejtve na rrug, pse? Sepse ne dhe me thonë kem harru që jem duke jetu në dynja për me punu për ahiret. E jo me jetu në dynja për me jetu në këtë dynja. Sikur se mos me vazhde kur. Këta janë dhe me thonë njerës mdhaj që ne du të kësisoj me i marë jetën e tyne si model dhe me përfitu shumë nga këto shemboj që besimtarit ja bojnë një refresh të imanit e ti dhe kujton vetën e ti e krahason e bon kjas mes ti dhe jetës ty në njerës mdhaj. Qka kanë arrit këta njerës dhe si ja kanë pos frikën Allahot a zëvëgjel dhe ku jem na dhe frikën si e kem na Allahot subhanu wa ta'ala. Gjithashtu, kënjeri ka qenë për njerëzve i badegjit në dajnë Medine, ka qenë për i banorët Medines. E të regon një të regim vetë, e të regon, thot, banorët e Medines jo në mbledhë, thot, në gjamin e pengamerit alej salatu o salam dhe po bojnë doa me ra shi. Po bojnë doa me ra shi, s'po bjen shi. Bojnë doa, thot, njerëzit që jonë, thuj se matë dëvëshmit, se i ka njofë, nuk po bjen shi. Një natë prej natëve, thot, dola, thot, në gjamin dhe pe falin në namaz, po ulem, thot, po bojnë doa pra një mimberit. Pesha, thot, një njeri tek një shtyl e gjamis, për nga merit alej salat o salam, thot, nuk pesha kush është, po bën doa, thot, o Allah, është bastasi e madhe, muslimant janë, dhe më thonë, nevojt madhe për shi, o Allah, po është madrin të anë, lëshoj e shijun, po bën doa, qëfar doa e po bën, kjo rabi Allah. Ashtë shumë, thot, po bën doa, thot, që une po që ditë, na qëfar doa e është të bo, thot, pa i ullë durët endë, thot, kara shi. Ende pa jull durt kjo rob, krejt musliman të Medine se po bën doa, thot, s'po bjen shi, edhe u shkun, s'po bjen shi, kjo dhe po bën doa dhe po bjen shi. Më ka interesu, thot, kush o kjo njere, sepse Muhammed ibn Munkediri, thot, nuk i ka ik dikush të Medine që ka qenë i devotshëm, dhe që ka qenë për njerëzve me nam dhe me vler, në dinin e Allah të zogjel, nuk i ka ik Muhammed ibn Munkediri. Mi po kjo njere, thot, kush o kjo njere që s'penjafon e në Medine. Thot, ka shku të shpia e ti nesrit mëngjes.
e ka përcjell ku po shkon. E ka folë sahabe me njëri dhe po përcjell ku po shkon te shtëpia. Kur ka shkuar te shtëpia e tij, ka dalë njëri pa njohur, s'pa njeh. Dhe pi thot kur peshe ky Muhammed ibn Munkedirin, pi thot, "O Abu Abdullah, mirë se erdhe, mirë se po vjen." Do ka njohur Muhammed ibn Munkedirin, një dietar i madh, i badexhi i madh. Thot, "Çka të pruni thot këtë mëngjes? Çka erdhe, çka ka tre?" Thot, "Jo, thot kur gjatë thot vetëm se deshta me të njohur sepse unë të pash të prom të bodo." Po ashtë të prom të bodo. Ky tash, do më thonë, ky njeriu, ky besimtari i devatshëm, thot skuqet edhe nervozohet, thot, çka ki thot ti pun me mua dhe me smejë dhe Allah, thot sugja. Pse thot, çka ki thot ti pun me smejë dhe Allah? Pse thot me mdjek, thot mu? Më zgabo, thot, me më zbulu në mesin e banorve të Medinës dhe asë të muslimanve, thot, kur heq, deri sa të jam gjallë. Thot edhe, më se përmen këtë pun heq. Edhe kthejet Muhammed el Munkediri, ndërsa ky njeri nuk i dihet emri në historinë islame, vetëm se ka qenë thutë se ka qenë prej persianëve, musliman pers. Thot kthehet Muhammed ibn Munkediri, ky njeri thot, e merr teshat e tij dhe largohet prej Medinës. Largohet prej Medinës, thot kur, thot Muhammed ibn Munkediri nuk e kom taku, thot më, nuk e kom taku, thot më, këtë njeri të devotshëm. Sa që shkon herën tjetër të shtëpia e tij, banorët e lagjes që kanë qenë aty shtëpia të përreth tij, thot, Allah thot drejtoft, na e largove një njerit devotshëm nga mesin prej mesit ton. Andaj thot pa dal prej shtëpisë ti thot i ka marr teshat edhe u largu prej Medinës. Donë as ka qenë i devotshëm, nuk e kanë njohur njerëzit. As emrin s'ja kanë ditë edhe sot si dihet emri i tij. Mirpo, për shkak duas ti ka rashi. Bile thuhet me një transmetim, po do ka rashi edhe ka pas vetë tim bumollim thot o Allah nuk të lutë one kësisoj me lut. Me ra, domethënë me pas zhurmë me tronditje. Të luta mirë me rashi. Asë në më dhoni ka pas raportet e forta me Allahun, Gjelle Gjelaluhu, kjo njeri, kjo besimtar i drejt që neve sot se adi me emnin, mirë po që e lezojmë si histori që ka transmitu Muhammed ibn Munkedir, rahmetullahi lehu, radiallahu ta'ala, anhu. Gjithashtu, ka qenë prej njerëzve që është rujt shumë nga dynjaja, ka ardhë një njeri, një musliman dhe po do me dhonë sadak, me i shpërnda muslimanve, në Medinë edhe po thot, gjamë në një njeri që është prej Kurejshve. Prej Kurejshve, edhe e kanë qute Muhammed ibn Munkedir. Ka thonë kë kurse se, thot, ja, thot, i ki 10.000 dinar, shpëndoja muslimanve, ose bo qka dush më do, thot, ja, thot, largo prej meje, s'kom nevoj, thot, për dynja. Shkon të vlau ti Ebu Bekri, Ebu Bekri ibn Munkedir, thot, e largon krejt. Shkon të vlau ti tjetër Omeri, prap e largon. Kë njëri del dhe thret Medina, thot, në që se ka mundësi me lind krejt, thmija, si kurse ti el Munkediri, thot, Medina dhe të lindin. S'pas ka nevoj ta përkurgja, as për dynja, as heq. As dhe me thonë, ju ka rujt parës të huj. Ju ka rujt dhe me thonë, dinarit huj që mës me marë haram përshka këse, ka mundësi pas taj që të devjoj njeri ju dhe të largohen nga rruga Allah subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, transmitohet një tregim tjetër që ka pas me shok të ti duke shku me një luft. Duke shku me një luft me shok të ti, ka marë pjesë edhe Muhammed ibn Munkedir. Gjatë rrugës është harxhu krejt ushqimi, s'ka ushqim, s'ka ushqim musliman. Një prej ushtarve, atë që ka pasë, në më thonë uri, ka thonë, a, thët, që ka e kësha hongër, do të djath me pa pasë. Do të djath, thët, të freske, dë më thonë, i sa po i maruar, ende, dë më thonë, i lagur, jo i terun. Thët, kjo, po, thët, lut një Allah të zogjel, sepse Allah, thët, është, në bishë dhe gjithë, thët, edhe bënë, qka të donë aji. Dhe ju ka lut Allah të zogjel. Thët, ende pa kalu, thët, një periud, thët, i kanë gjithë djath midis rrugës. Kanë gjithë djathë midis rrugës, i freskët. Thot që dhe, po fillojnë me ngronë djathët edhe pa vazhdojnë rrugën, një për i ty në tash po thot, Allah me pa posë, thot dë mjaldë, thot kishku, thot me djathë, thot na kishkna shkrejt. Një për i ushtarve. Ki thot, po Allah zë vëgjeli cili ju ushqej, thot me djathë, ka mënësi, thot që edhe mjaldë të mjafru. Bëndu ahë të kallah zë vëgjeli, dhe thot nuk kanë vanu, thot një periudhë shumë shkurtër e kanë gjithë një kosheret me mjaldë, midis rrugës. Thot edhe kanë hongër djath me mjallë. Dhe më thonë, shkone qëfar njeri ka qenë i devot që më loj dosh. E i shok i ti në Medine ka është bo do, ka rashi. Ky ka bo do për shok të ti, kanë gjithë të shimë rrugës, kanë gjithë mjallë. Allah alem, qka kanë pas dëshira ta me i pashfaq në doshta. Ky me pa bo do, dhe më thonë, ju kishë pranu, dhe më thonë doja. Pse ka qenë për njerëzve që? Dhe më thonë, ka pas, dhe më thonë, shumë devoqëmërit madhe dhe raportet forta mes ti dhe Allah të zogje. Ka pas shef që gjdo vite me bo haq. Thot ka hi bërë që edhe ka shku në haq. Thot 33 haqa thuhet që 33 her ka bo haq.
haxhin e fundit që ka pas në Arafat, thuhet drejtohet tek Allahu Azza dhe thotë Allah thot një haxh e kum bë për veti. Një haxh e kum bë thot për nonën time, një haxh e kum bë për babën tim. 30 haxha të tjerë që i kum bë, thotë o Allah thot pranoja thot atij muslimanit që ka nejt në Arafat dhe që ka pranuar haxhin. Bedel prej meje takin. Do shikoni çfarë çfarë dëvshmëria. Jo bedel me ti mor 3000 euro, 4000 euro, edhe më shkum me kri haxhin. Po pa asni dinar edhe pa e njoft hiç. Më thonë, ola, këta 30 haxha dhe që i kumë bëhë dhe të tune. Thot, hedije për ata muslimon që nuk ju ka pranu haxhin Arafat. Pra, në të shfarë dëveshmërije në pas njëri, mi bëhë 30 haxha, nuk ka një Allah, 30 vjetë mi shku, dhe më thonë, një muni, 30 vjeqarë, për i të Allah të zëvëgjel, dhe pa e njoftë atë muslimon. Pa e njoftë i shfarë, kush dhe qoftë e që ka qenë Arafat dhe ka ndodhë, mësë mi ju pranu haxhi, ka thonë, Allah, hedije prej me e ka këtë haxhi, dhe më thonë, bedel, për të e kumë bëhë. Kush me bon Muhammed ibn Mukediri, me bon e 80 njëri, o me bon e njëri devat shumë, njëri që ju ka pranu duajat Allah, zogjel, njëri që, më thonë, historia ti është, më thonë, e mbushur me devatshmëri dhe me takë valak, është punë e madhe, vlasën, është punë e madhe. Andaj, kë njëri, asë shumë ka pasë, dhe më thonë, përgjigje duave, sa që njerë prej herave, ka marë bërç të një njëri, thuët se 100 dinar, ose më shumë, ose më pak. Thët edhe, asë shumë ka pas nevoj për nevojët e veta i ka hargjue ato dinar. Dhe vjen koha me alo borqin, vjen njëriju me alo borqin, dërsa kë nuk ka. I drejtohet të Allah të zëvëgjel me asë i lutje të forta. Me asë i lutje të forta, sa që ende pa e kry doan e ti në dëgjën një za prej i cilë duke i thanë, të shkallaje borqin tënë, dhe mëso mundosh shumë, dhe më thonë, në doat e tua, mëse mundosh shumë vetën, sepse ti nuk më shenë në dënjo. Sepse ti nuk ki mundësi më pa në dynja. Më thonë, kësi zoni i kartë Muhammed ibn Mukediri, thëtë edhe kur u këthy, i ka gjetë 100 dinar, asaj ka pas bërç, i ka pas dhe më thonë, të palume paret e tia, për që ka pas nevoj me a këthy bërçliju. Më thonë, ashtë njëri devot që më ka shenë Muhammed ibn Mukediri, më thonë, sa që ka jetu me librin Allah, subhanu wa ta'ala, dhe ka jetu me sunetin e pejgamberit, sallallahu aleyhi wa sallam, ka mas pajtime se kur ka vdek, mi pëthuat që ka vdek në vitin 132, 132 hijri, dhe më thonë ka thu se ka jetu ofër 100 vite, sepse thamë që ka linë, dhe më thonë vitin mes 33 dhe vitit 39. Kjo është historia shkurtër e Muhammed ibn Mukedirit, mi po me plot dobi që neve, dhe më thonë, i gjajmë të këtë dërs, kjo ligjerat që është me të vërtet, dhe më thonë, shumë e dobishme për neve. Dobija parë që marë me këtë dërs është që muslimanit i lejohet që t'i ngjyros mjekrën e ti dhe flokët e ti me kanë, jo me ngjyra, jo me ngjyra tjera, dhe më thonë i lejohet ngjyra e kanës që është e njoftër tek ne, i lejohet dhe më thonë ngjyrosi e mjekrës e ti, apo edhe si që ka arë dhe më thonë këtë rivajet edhe në këtë transmitim edhe flokët e ti si pas Muhammed ibn Mukedirit. Mi po jo me ngjyra tjera, dhe më thonë me ngjyros flokët e ki të zeza dhe mi bon dhe më thonë të bardha ose të kaltërta ose të gjelbërta, jo nuk lejohet fare heq. Dhe më thonë një rast thuhet që lejohet me ngjyros muslimani me ndru në gjyrën, dhe më thonë qofta ajo prej të bardhës në zez, vetëm një herë kur ti, dhe më thonë, jenë luft. Kur muslimant jenë luft edhe kanë mesin e tyne pleqë në frontin e tyne, për mësë me i dalu armiku, që janë, dhe më thonë, të shtyrë në mosh liot atyne që të ngjyrosin flokët e tyne, apo mjekrat e tyne me ngjyrë të zez. Për ndryshe, ndrimin gjyrave, për meshkoj, dhe më thonë, po sa qeresht nuk lejohet me kanë, dhe më thonë, kana që është e njoftën ngjyra e saj. Gjithashtu, prej dobive që marrim nga ky ders është jeta e këtyre njerëzve me librin e Allahut azza wa jall. Shikoni se si kanë jetuar me librin e Allahut. Aq shumë kanë jetuar sa që njeriu di karat fik karon kom. Për një jetë wa badalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Tek Allahu azza wa jall thotë kanë me gjetë gjëra që ata as nuk i kanë shku mendja hiç, i kanë menduar për se apo ju kanë dalë gjunahe. Kur e kanë dëgjuar këtë ajet Muhammed ibn Kadiri karat fik. Edhe në momentet e vdekjes ka qenë shtuajse i tronditur për shkak këtij ajeti, ka thonë sepse unë tash po vdes, po shkoj te Allahu dhe nuk e di se çka kam përgatitur. Ndoshta unë kam menduar se vapa janë gjunoha. Kështu e kanë jetuar ata librin e Allahut, kanë jetuar me librin e Allahut azza xhel. Ku jemi na dhe ata sa? Sa ne jetojmë me librin e Allahut? Sa ne meditojmë librin e Allahut xhella xhelalu? Sa na prekin ajetet e librit të Allahut në veten tonë, apo ne i kemi vetëm lexim? Dhe kur të në halakat shpak njët private, e shet që dhe më thonë jenë në kategori halau dhe më thonë asë muslimanve të rëndamt. Dhe më thonë të talisht injerans, gjahiljet.
qoftë ajo domethënë në raporte me familjen, në raporte me fëmijën, raporte me tregtinë, raporte me domethënë me kohëshin, devotshmëria e mshefte kështu me radhë, domethënë e shet se kërka hijsim. Pse? Sepse jeta jonë me Kur'anin është larg. Jeta jonë me librin e Allahut është larg. Nuk është Islami vetëm namaz dhe agjerim dhe zeqat. Këto janë shtylla që nuk diskutohen. Jënë parime që s'ka farë diskutimin të absolut heq. Këto pa to muslimani zban, kur që ish heq. To janë sikur se ajri edhe uje që muslimani s'mun me jetu pa to. Mirë po ka dhe shumë sene tjera, që namazi du të me ndalun nga vepra të këqia, zeqati jo du të me ndalun nga vepra të këqia, agjerimi jot, haqë jot, vepra tjera të mira du të me ndalu, me të gdhend, me të bo musliman në shpe, me të bo musliman në rrug, me të bo musliman në trekti, me të bo musliman në raport me familje, me gru, me fëmije, kështu më radhë. E jo du më thonë musliman vetëm në gjami, vetëm namaz, dërsa në anën tjetër ja qëtë faqën e zezë islami dhe muslimanve. Kjo du më thonë është shumë një vesi keq që neve në ka rokë, edhe me fatkesish du më thonë është e përhapt, si do mas të njerëzit, e pes vakteve, njerëzit du më thonë e namazit, njerëzit e që ne du më thonë mendojnë e që jënë devaqëm. Mirë po qka? Dhe më thonë një sprov me vogël e qëtë dhe më thonë prej Koloseko, si qëtë të, si të popullë, e qëtë prej binarëve dhe, e shedhe vetë që kërkasu konë kjo. Dhe më shka, jeta jonë me librën Allah të është largë, jeta jonë me këto derëse është largë. Për këtë shka këpi spjegojmë këto derëse, vallahi, o billahi, o të Allah. Jo që na ti dimi se si histori e di që shumë prej juve i dini, mirë po me marë dobi prej këtyre derëseve, me ndryshu pozitivisht prej këtyre derëseve. Dhe më thonë, se cili prej neve du të me vetën e ti, pse këti njëri ju kam pranu doatë? Pse? Cila është arsyja që ju kam pranu doatë? Cila është arsyja që, dhe më thonë, ka qenë tepër i devoqëm? Dhe më thonë, që ne sot dializojmë historinë. Pse? Sepse mshëftja e ti është më mirë se sa ajo që është faqë. Shtu ka ndohë të krejtë sahabët. Shtu ka ndohë të krejtë të abijen të njërës të mdajtë të mitë. E mshëfta e tyne ka qenë më e madhe, më e mirë, se sa ajo që e kanë shfaqë. Sikur se që është rasti i këti djeloshi që sot emnin se adim edhe u shpërngull prej Medinës vetëm e vetëm që mustadin muslimant ku shokë njëre dhe që ka bo doa për muslimant. Dhe në dutë muslimani jetan me Kur'anin me lidhë fart, jetan me librin Allah të zëvëgjel me lidhë fart. Gjithashtu dobija që e marmi nga kjo dërës është dorimi në dëveçmëri, dorimi në dëveçmëri, sabri. 40 vite thëtë kumë bo dorim e kumë nal nefsin tem. Deri sa thot që atëherë thot ju më drejtu në mirë në rrugë të Allah të zëgjë. 40 vjetë, ka bo sabër. Më thonë, nuk është sabër i vetëm një ditë, 2, 3, 5 mujë, 4 mujë, një vjetë edhe me të shu pas taj dinin e Allah të zëgjë. Jo, rruga e dëvëqme ka sabër, duhet lypë sabër. Deri sa pas taj t'i kishë temelet e forta dhe të vazhdojshë rrugën e Allah të zëgjë. 40 vite Muhammed ibn Kedirit ju ka ndarë. Sa na duhet neve? Allah alem, do një 200 vjetë mi pasimër. Në do ndoshta desa të bimin binar. Jo, Allah i dosh. Duhet me marrë me sinceritet dinin e Allah të zogja. E di që jetojmë kohët fështira, e di që ka fitne, ka sprova, ka, dhe më thonë, loj, gjana që ndoshta mujnë me najpri, shumë të rasqëllakën dhe dinin e Allah të mirë, për çka, muslimanit me kanë i vendosën që rruga e Allah të zogja ka, dhe më thonë, ka probleme, ka sakrifica, ka, dhe më thonë, istikame që duhet me i kalu besimtari, andaj besimtari duhet me ditë fort mirë. Që për i sprovave së në ikë, mirë po dhëtë me qenë shumë durimtar dhe i devoqëm. Vija e ku që ku e ka hënua Allah Zogjel, për haramet dhëtë mësë me e kalu. Vija të gjelë bërta e din ku i ki, ndesh me qenë për e atyre njerëzve që Allah Zogjel, më thonë të forcon pastaj në dinin e ti dhe bësh për e atyre devoqëmëve. Gjithashtu, dobija tjetër që i marmi nga kujderës është vlera e besimtarit në mesin e popullit, është shumë e madhe. Pse? Sepse Muhammed ibn Kadiri po thotë, për shkak një besimtarit dhe vëtë shumë Allah Azogjel, e runë familin e ti, e runë fmit e ti, e runë nipat e ti, e runë familin e ti gjanë, po dhe kojshit që i ka rethit i runë. Ja vlera besimtarit. Ka qenë të më thonë në mesin e të banorëve të Medinës kërkushit se ka njoftë. Mirë po një doa e ti karashi, një doa e ti bën pasonik, një doa e ti mundet edhe me qunë gjenem baki. Andaj du të me pasë parasysh. Pse? Mësë mi hinë hakë. Me jetu, dhe më thonë, vlera besimtarit në mesin e popullit është shumë e madhe. Përshka këtyre besimtarëve ndoshta Allah Azogjel e runë një popull prej denimit. Dhe kështu thot në Kur'an, për deri sa jo kërkan i fali Allah Azogjel i runë prej denimit, i runë prej denimit. Andaj vlera e një muslimani në mesin e popullit, në mesin e një familje, në mesin e një shoqërie është te për e madhe. Te për e vleshme sa që Allah Azogjel e runë familjen e ti, fëmijët e ti, nipat e ti,
dhe familjarët e tjerë që janë rrethë dhe koqit e tij. Rastin më të mirë e kem surën Kef, ku Allahu xhallahu tregon për ata jetimat që Allahu xhallahu xhelaluhu e urdhëron Musa, dy pejgamber të Allahut, domethënë sipas një versioni që thotë që domethënë Khidri ka qenë domethënë pejgamber, disa tjerë thonë s'ka qenë pejgamber. Dy pejgamber të Allahut i urdhëron me ndërtu murin. Për çfarë arsye? Sepse thotë janë dy jetima që në qëfë se shembet muri e kanë një qyp me lira, e kanë një thesar me lira të arit, dhe të deri sa të rritën këta prishet prapë e ndërtojnë vetë. Për shfar arsye, dhe të Allah, o kene e buhu me saliha, sepse baba i tyne ka qeni dheveqë. Të më, disa komentatorët Koranit thonë, baba i tyne i shtatë, gjyshi i tyne i shtatës shokë ka qeni dheveqë. Ta shlogariti. I shokës shtatë ka qeni dheveqë, Allah o i runë, stërnipat e ti, dhe më thonë, shumë 7 shekuj dyse më vonë ose 5-6 shekuj më vonë. Pse? Më thonë vlera besimtarit në mesin e popullit. Gjithashtu prej dobive që mami nga këtë dërës është ndihma ndaj vllait musliman. E kam pyetur se çka është më e mira për në dynjë për ty, ka thonë, gjëja më e mirë që e du për këtë dynjë është që unë t'ju ndihmoj vëllezër musliman. Ndihma ndaj njëri tjetrit. Me i dalë në kratër kur ka nevoj, me i dalë të hola atër kur ka nevoj, me qajt një halë me ty dhe një dërt me ty, ka nevoj besimtarit që të shprejhet me dikon, shprejhet për problemet që i ka, nga se nga njerë vetëm zidhja probleme, vetë që mu shprejhet me dikon, të kalon ajo brejnë, kalon ajo mërzit, kalon ajo halë. Ka thonë, mi u dalë dim vlezërve, vlezërve musliman. Andaj mus me anashkalu këtë qështje, sepse o shohë me në cishmi si dhe mos në kohën që ne jetojmë. Gjithashtu, dobija e fundi që e kemë për këtë dërës është sinceriteti në dua dhe fshehja e veprave të mira. Fshehja e veprave të mira dhe sinqeriteti në dua. Do thon kanë lyp djathtë me hunger, Allah i ka bëu dua Allahut kanë hunger djathtë. Ju kanë lyp mjalt, kanë hunger mjalt. Me pa lyp edhe mish, kok më ditë vaki. Sa mishin e kishin hunger rrugës ose sa gjanat i kishin gjetë rrugës për shkak duave që i ka bëu Muhamedi nuk e di. Andaj duhet me qenë shumë i sinqert me Allahun azza wa jall. Duhet me pas raporte të veçanta mes te dhe Allahut azza wa jall për me qenë mustajabu da'wa. Me të pranu doaja, me të pranu doaja tek Allah subhanahu wa taala dhe fshehja veprave të mira. Do thon, ju këshilloj veten edhe juve që mundësisht sa më shumë që ju më mshef veprat e mira. Lëni Twitterin, Facebookin, Instagramin, WhatsAppat, se i prishin muslimanin, domethënë, ja prishin veprat e tij, shkuan poshtë veprat e tij. Pse? Një sadak me dhonë çet Facebook, një kafe me aqit një vllah ti musliman, një kafe me aqit 50 cent. Që ka vlerë të madhe të Allah azza wa jall, thonë, pse? Sepse pejgamberi alayhisalatu wassalam ka thonë, mos i nënvlerësoni veprat e mira, qofshin ato edhe kur gjohet që ju një zeni. Dhe një kafe që i pakune që, do më thonë, në Facebook që unë me filanë në alanë, jem të pi kafe të filanë, ose check in filanë venin, a i dashën check in për i qabës, për i medines, për i ati, për i kajnë. Të prishen veprat Allah, të hupë sinceriteti. Ky njeri e ka lëshu me dinën, jo që u shku, ka jetun me dinën. E ka lëshu me dinën, ku me ditë ku u shku me jetu e, pse? Vetëm që e ka po, Muhammed ibn Kediri të botë doa në gjami. Edhe ju ka pranu doa. Ka thonë, qka kiti me smeja dhe Allah, të së përshem? Qka pa ti intereson kur boj doa në? Kur boj veprat mira, e ka marë qëndën edhe wiki. Kush i se din që shë ka emni në? Asë që shë ku i ka jetu mu masaneja. Pse? I ka fsheh veprat e mira. I ka fshehë veprat e mira. Andaj muslimani duhet që ti fshehë veprat e mira. Qofshin ato dua, qofshin namaz, nafile, qoftë ajo sadak, qoftë çka do qoftë ajo, mi mshef në veprat e mira sepse kjo e rrit imanin e besimtarit dhe i andrej raportet e tij me Allahun xhalla xhelalu. Ve lutemi Allahun azza wajalla na fal neve dhe juve. Na bëj të devotshëm, na mësoj që ti pasojmë këta njerëz të mëdhaj në veprat e mira, në fjalë dhe veprat që i kanë bërë dhe punët që i kanë bërë, mënyrë kur dalin para Allahut azza wa jall me qenë befaqëbar dhe me qenë me këta njerëz të mëdhaj në xhenetet e tij, sallallahu alejhi ve sellem Muhammed wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.